Mirë se na erdhe një herë, kënaqësi të kemi prapë në studion ton, sepse ti je mik i imi dhe bashkë kemi bërë shpesh herë emisione. Po le të nisim pak dhe të flasim për atë që ndoshta është fenomeni që ka të bëjë me pjesën e reality show. Ti ke qenë pjesëmarrës, sigurisht e ke provuar vetë nga brenda shtëpinë e famshme të realityt. Pse njerëzit fiksojnë kaq shumë mbas këtij lloj formati? Dgjoj, është e çuditshme të vërtetën, po ndoshta nga që janë lodhur nga përditshmëria politike së këto emisione, të cilat për mua janë të konsumuara ditë pas dite, darka sidomos. Jo, ditë pas dite, sa të dy. Jo, ditë pas dite, domethënë janë të njëjtë, janë të pothuajse domethënë në çdo televizion, po të marrësh telekomandën, domethënë po një ditë ka një temë, mbas dy ditësh ai televizion e ka kopjuar këtë temën që e bëri ky televizion tjetër dhe po e bën prapë. Në realitet nuk janë njerësi. Okej, nuk janë njerësi, por është përditshmëria e një njeriu që ti nuk je mësuar ta shikosh domethënë. Shikon përditshmërinë e një njeriu, një personazhi publik te cilin ti lidhesh shpirtërisht me atë dhe hyn totalisht brenda botës së atij personazhi dhe çdo lloj gjë që të bëjë personazhi ti vazhdon ta dashurosh. Prandaj fiksohen pas një realiteti. Është pak a shumë si telenovela që të bën për vete, është indoktrinuar brenda dhe. Po ti do të merresh shqiptare. Kjo është tipike shqiptare. Është tipike shqiptare. Meridiani, si ka qenë eksperjenca jote vetë Meridian aty? Dgjoj, unë kam shijuar sepse që kur hyn, edhe anajti di shumë mirë, non kur ti e vendos për të qenë pjesë asaj shtëpie, unë kam natyrë që do hyj ta shijoj maksimum. Kështu që a të ndesh unë kohë që ta rindërtoj prap identitetin, sa ty si kur të shbë një që jo, absolutisht jo, sepse njeriu besoj kur vendosë që pranon të pjesë ati formati, i ka menduar gjitha për para dhe ti ke marrë pjesë dy herë. Kur ka i qenë me vështire para, apo e dyta? Për mua të bëja njësoj. Nga një është më e dyta ke qenë më i përgatit me ide. Nga ana traumatike kur dhe një kishe qenë në Burg. Kuria më është bërë dy anëshë rregullat Burgut. Jo, është më ndryshe ana e thjesht me persona, domthonë me njerëz të thjeshtë siç isha unë tek i parë në 2014 dhe është dyshme persona publik sepse mendon sikur duhet të jesh pak më i kujdesshëm, por që nga një herë kur e mendon thethe disa je më mirë me ato personat e thjeshtë sepse nuk kanë atë barrierat e tyre që mundon të bëjnë atë pjesën e marrë. Për të treguar ndryshe dhe për të treguar një lloj personaliteti. Komplet gjë tjetër që shpesh e njerëzit zhgënjejnë pastaj kur shikojnë televizor, sepse kanë krijuar një tjetër imazh për tek ti ekranit të bukur dhe kur shikojnë jetën e përditshme, shohin komplet diçka tjetër. Si duken personazhet brenda shtëpisë media? Në shkuptim. Në tërsi, në ndonjë karakter. Problemi është njerëzit, unë gjykojnë në lojë aty. Në lojë, në lojë. Gjithmonë brenda lojës, nuk po merrem jetën private. Brenda lojës. Brenda lojës, okay. Mirë, një koment për gjithë secilin, maestro për shumë. Jo, maestro për mua është tip, më kujton pak Monikën vjet, domethënë. Maestro atë pjesën e lojës me të dy grupet e bën sepse unë shikoj që ai nuk është i sigurt vetvete. Sa i po të jetë i sigurt vetvete, më lozi shumë më mirë, po fakti që nuk është i sigurt vetvete, fakti që ai ka frikë shumë nominimin, gjë që atë tremb më shumë është nominimi dhe ai nuk e kupton që ora nominimi nuk të nxjerr nga shtëpia. Nominimi ty të vën provë që për të parë për qëshmërinë tënde që ken publik apo jo. Kjo që po Kiara, si të duket e penalizonë që gjizim me lojën me të? Okej, okay, ai është personaliteti i Kiarës. Unë kam thënë Kiarë më ka pëlqyer si personalitet që në fillim, më ka pëlqyer maturia e Kiarës. Për lojën flasim, gjithmonë dalim nga. Unë them që jo, nuk e penalizon sepse Luizi është gjaj i qartë tek ajo që donte tek loja që është i fokusuar ai. Pavarësisht se njerëzit mendojnë sikur Kiara ka bërë ndonjë gjë deri tash nga ato që ka thënë Kiara mos bëj, gjithaj ka bërë. Në një mënyrë apo një tjetër ka bërë gjitha. Sepse ai ja ka thënë, unë kam marrë për lojë, unë po loz. Unë do bëj lojën time të përqendrueshme, je gati dhe i ka thonë që po jam gati të bëj lojë. Por noshta nuk mund të jetë pjesë e lojës sepse atë personalitet, atë karakter ka kryer ajo për veten e vet. Kështu që unë respektoj atë pjesë. Ne kemi titulluar këtë intervistë me ty Meridiani dhe paralele. Këto janë paralele. Ndërkohë shtrohet pyetja, erdhi pa keq që disa prej tyre nuk e dinin se çfarë ishin Meridian. Fafo paralele. Kë shikon aty brenda paralele që nuk bashkojnë kurrë me njëri tjetrin sido që shkoj loja? Nuk e di, po Luizin edhe Amosin më shumë se sa Luizin dhe Olten. Edhe. Po, e drejtë, jam dakord edhe unë. Ke ndonjë koment për Olten si fitar? Dgjoj, unë kam thënë. Ti marrësh me radhë. Jo, unë kam thënë për Olten, sepse është ndryshe ta gjykosh. Po e marr me të mia. Jo, po e marr me të mia. Ai ti di shumë, unë jam shumë i drejtë për drejtë, edhe unë e vlerësoj dhe do të gjykoj si lojtar, dhe për mua është hafsi. Është hafsi një njeriu si Olta që të marrë dhe të vejë ushtar përpara Amos Zaharin, të vejë Kris Dagotin, të vejë Dea Michelin dhe gjithë ato të tjerë. Dhe gjithë ato thotë për mua një general arrin që ti nxjerrë ushtarët përpara mbi të parë të luftës. Krisi nuk është as ushtar. Po deri diku fakti që anon 80% nga Olta për mua unë e quaj ushtar sepse ti e di ti kishën lojtar dhe ti çfarë do thotë që të marrësh dikë
dhe ta nxjesh përpara dhe ti trish gjithkohon skomod. Pra ti ti japësh insinuatat se kë duhet nominoj, se kë duhet sulmoj dhe ti trish në heshtje në atë qetësinë tënde dhe ta rush energjinë për në fund. Mediana. Ti po mbështet jashtë zakonisht shumë Luizin në fakt, por pa. Do ta mbështesje edhe po të mos kishte, po themi miratimin e publikut, domethënë gjithë këto lloj mbështetje. Absolutisht po. Të njëjtën gjë ka qenë vjet me Ilirin kur dola, e mbështeta sepse publiku ishte ndar ndysh. Kështu që sepse mbështes lojën që po bën ai, unë Luizin e njoh edhe nga jashtë, e di që ai është Luiz edhe jashtë. Kur njeheni me Ilirin? Sa kohë ka qenë? Me Luizin e më njoh në që në 2009. Kush është Luizi jashtë pikë pikë prapë? Ai që është shikon aty brenda atit më njëri qeshur gjatë gjithkohës, njëri me batuta, me Luizin ti nuk mund të ish asnjë minutë rahat në tavolinë. Është tipik një nga këta shkodranë që batutën. Ato që është e kanë majt gojës, është gjë që themi. E tani unë do jap lajmin, kupton? Ç'është lajmi një herë? Ju jeni ulur përpara me Luizin para se të hiqni Big Brother, apo? Jo, nuk është vërtet. Nuk jeni ulur? Jemi përshëndetur, jemi takuar, por e vetmja gjë që më ka bërë përshtypje ke Luizi, nëse një pjesë e banorëve që mund të jenë Big Brother VIP Kosova më kanë marrë telefon për të krijuar një mendim dhe një ide rreth lojës, është i vetmi njerëz që nuk më ka marrë telefon. Madje kur i ka thonë një shoku i ngushtë i jonë, që është shoku i ngushtë madje i Luizit, që është personi që përgjigjet nga juridikën top për Luizin, që është Joni, kur i ka thonë që ta marrë Meridian, ka thonë nuk do bezdisim asnjë sepse unë kam ide të qarta, do hy, do shijoj lojën, do bëj gallat, edhe a dini i thashë them ti Meridian që Luizi e ka zgjedhur Kiarën para se të hyjë në shpinën e Big Brother? Po, këtë e di që e ka pëlqyer që para se të hyjë në shpinën e Big Brother. E konfirmon? E ka pasur shef, po këtë e di që ai e ka pasur shef si personazh, e ka pëlqyer si gost. Unë kam thënë edhe ti, besoj që po të ishe do të kishe pasur shef, kështu që Kiara është gjithë simpatike, gjithë goxha e përgatitur, goxha e zgjuar, kështu. Me kom dok. E gjithë e ka.